Tre vet vrasje brenda 24 orëve janë regjistruar në qytetin e Korçës. Vendimin fatal për t'i dhënë fund jetës e kanë marrë gra të ndodhura në situata të vështira ekonomike apo gjendje të rënduar psikologjike, të cilat sipas të dhënave zyrtare nuk ishin kërkuar ndihmën e specialistit. Rritja e numrit të vetvrasjeve u atribuohet më së shpeshti faktorëve ekonomik dhe social. Njëherë në radhë të parë për shkak të ngarkesave që ka në familjen shqiptare, faktori social, ekonomik, suporti, ana psikologjike, sëmundjet organike dhe shumë faktor të tjerë brenda familjes. Mosha e tretë ka vetmi në sëmundjet organike, probleme social-ekonomike, ndërsa të rinjtë që kryen këto akte, lidhen me problemet e papunësisë, problemet familjare, sociale, ekonomike, mikse, komplekse, që çojnë në akte të tilla të rënda. Kemi rritje të problematikave në moshën e re, në adoleshentët dhe fëmijët, por dhe në moshën e tretë, që është numur në rritje. Sot ne kemi më shumë të moshuar vetëm. Dhe kjo rëndon anën psikologjike të tyre dhe anën sociale, për të përballuar jetesën. Specialistët bëjnë thirrje për ndërtimin e mekanizmave që të parandalojnë sjelljen vetvrasës e cila ka ndikim ekonomik dhe social të konsiderueshëm. Mungesa e suportit për të dalë nga kjo gjendje, për të kërkuar ndihmë. Pra, ne duhet kërkojmë ndihmë në kohë, sepse kur problemi rritet, ne nuk kemi energjinë, fuqinë psikologjike për ta kërkuar. Pra, sëmundja dhe faktorët na mposhtin ne. Këtu duhet suporti familjar, që duhet dhënë ndihmë në kohë. Dhe kërkojmë ndihmë për këtë, jo vetëm nga familjarët që kanë njerëz në familje që vuajnë dhe flenë me probleme të tilla, por dhe nga mjekët e personeli shërbimit primar, mjekët e familjes për t'i referuar tek mjekët specialistë për të marrë shërbimin e duhur. Sot një 67 vjeçare ndërmori aktin ekstrem në qytetin Juglindor, një ditë më parë një 49 vjeçare i vuri flakën vetes në shtëpi, ndërsa një 62 vjeçare i dha fund jetës duke pirë fostoksin.